Përshëndetje, jam më së ardhur te një video tjetër reaction. Puu, sa shumë heka deri sa ndrishtë që të farë mikrofonin këtë Windows 11, a beson? Nuk jam ka dimë për dorë bash mirë, s'po di as ç'është me ndrish mikrofonin e kësene. Po shiqur ma në fund i rashën fillë e ndrish atë gjysh. Sot kena mi bo reaction muziki edhe Kida premtimet, shkojmë. Okay, beat-i po m'pëlqej ka shumë, ka muzika mirë dhe kjo Kida sa e re pas ka bo muzik. Jena t'u bo video t'a 74K 1080p. Në unë jem t'u bo rekord kështu video e 4K t'a këshim i shola nuk na bën lag kësa here. Por nuk besoj që bën lag mo, jo. Ok, dalim, ama premtimet si ke majt. E tani me t'gjon u dasht. Ina në sësnimi, o ka t'hir mendja, o ka t'hir shpirti. O ka thir mendja, o ka thir shpirti. Okej, okay, nice. Po më pëlqen, më dhe muziki shumë i ri ka konë qëto e. Nuk na e cë mirë së nga da dhe bo në qift. Dashni në lojmë qelë, mes me na unë gjitë na i bish. Po me gjokë se qale mo, s'po shimi mo. Sjena mo, halo halu lë ndonë, unë e kujt nja dhunë. Qëtu ma e menja se Kida i ka pas 18 vjetë kur ka njës me knus të shumë e re po do kët. Mu shma e menja i ka pas 18 vjetë ose 19 ose 17, që shtu diqka. Se venim të ngur kur s'mundet me ndzun. E vëso her, duna më të thun. Ok, dalim, ama premtimet si ke majt. Më të rëksina nuk ka pas, pas, pas. Ok, nice, po më përqen konga, shumë e bukur ko ka. Ekstrem. Vet, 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 vet. Qaj njejt, qaj njejt. Wow, qaj njejt jetë shkun, amo qaj njejt, okej. Okay. Nice. Super. Maybe I like it. Kur bot qëll ty pej largit. Po min zon fjutrat e varkit. Për dash një jetë ma shmimi në pel. E dash i vet mi sen që pëm prejk në tel. Komor vesh e ty me dikom po del. Komor vesh e ty me dikom po del. Ej, muziki. Pas ka morë vej se me dikon për dalë ka Kida. Okej, okej. Maje, me bo me t'folle di qaj an maje. Lodhe shtu m'ly po pyt non sop kaje. Se ti jem kon ma e mira ndare. Nuk pëtu mi t'zit probleme t'sua. Nuk pëtu mi t'zit probleme t'ua. Okej, okay, nice. Po më pëlqej ka. Wow. Edhe krejt fjoj të ti me thua. Se këthiju në CD, oh wow, okej. Okay. Nice, po më përqe i ka shumë, ka muzika e bukur ekstrem. Qa ke hukti a e den? Pa të gukëm, vetë më drutin, më ndru me nërkën. S'pas ka qef, muziki më ndru Kida me kërkën. Ava, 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 ava. Okej, okej. Vazhdojmë. XL Pro Video Lux. Pa të gukëm ti mu. Okej, dalim, ama premtime si kema. Okej, okay, dalje ma më premtime si ke majt. Wow. Më të rëksina nuk ka pas, pas, pas. Okej, okay, u kry. Okej, okay, dima, ma më një se ju ka pëlqyr kjo reaction. Jem për këtë kong. Mësarë në më po like, share, comment dhe subscribe. Shihemi video në tjetër. Tung tung, kaloni sa më bukur.